Euforia e fitores së kombëtarës nuk duhet të nxjerrë jashtë vëmendjes situatën e përmbytjeve në jug të vendit. Kjo kërkesë vjen nga kryeparlamentari Ilir Meta, i cili u shpreh se situata duhet mbajtur nën kontroll. Unë kam qenë ndjekje të situatës vazhdimisht me ministrin e bujqësisë zotin Panariti dhe atë të transport zotin Agjinasto. Situata është shqetësuese se pritet edhe në ditët e ardhshme të ketë më të vështirë dhe shpresoj që gëzimi i këtij kualifikimi të merituar të mos çojë në zbehen e vëmendjes dhe një problemi real dhe mjaft shqetësues që ndeshin qytetarët tanë në jug të vendit apo dhe kudo tjetër ku situata mund të vështirësohet dhe shpresoj që po merren të gjitha masat e domosdoshme. Kryetari i Parlamentit e BRIK të deklarat pas një takimi me përfaqësues të shoqatave shqiptare në Itali, shoqat kjo e cila i paraqiti Metës një seri propozimesh, mes tyre të drejtën e votës si dhe përfaqësimin e diasporës shqiptare në nivel ministror. Unë kam shprehur me këtë rast edhe mbështetje në time të plot për të drejtën e votës të emigrantëve tan, kudo ku ata jetojnë, në mënyrë që ata të kenë këtë të drejtë bazike për të shprehur për të ardhmen e vendit të tyre, por njëkohësisht edhe për të mbështetur krijimin e gjithë atyre institucioneve që do të forcojnë më tej dialogun midis vendit tonë dhe gjithë qytetarëve tanë kudo ku janë. Meta theksoi se do të informohet edhe kuvendi për të parë nëse ka nevojë për fuqizimin e institucioneve të shtetit që kujdesen për emigrantët dhe diasporën.